A një za, qa me ndonë për këto këngëtare që i përmendëm cilë të këndojnë në darës ma playback, por në darës ma dështojnë? Në darës ma dështojnë se këndojnë playback. I kemi parë disa të tjilë edhe në rritë sociale. Me që se ka pak në darës ma, përdojnë zemër, do më thonë, unë ku këmë performu, nuk ka ndodhë shumë, do më thonë që ka ndodhë playback, sepse e din që se kanë venë. Për me knu në darës ma playback, ajo mundet në darësëm, dy darësëm e shku, se se thirë ma kërkosh, për ashtu e paguj një DJ për gjysta dhe s'ka nevoj me thirë asa frimin, asa ardi, mi knu live, mi amorë në ashtan ishme matë madhë, ata shkojnë një herë, dy herë, zbëse i që i thirë në mua se që ato të alëshej edhe në vetë. Apo kuptan? Unë e mendoj që muzika live mbjetën shumë edhe vlerësohen shumë a shumë artistët që këndojnë live, normal. E sidomos në darësma se është edhe ajo pjesa që e përmendi afrimi e përshëndetjeve, këtyne që e bën darësme në ma, s'po di që shme thonë, ma dëgjallë, që është darësma është diçka për një me e shenjtë edhe me marë një artist që e ke ndëgju ndoshta shumë atë, edhe e ke pas ëndër me të këndu ndarsëm, edhe më ardhë me të këndu jo live, është, nuk e di, unë për veti e kësha që i dështim i ndarsëmës. Ose për shambull, vjen edhe të kënosim i pasi këzoni, aja, se ka ndalë edhe, ka ndalë edhe disa video në për rjetë sociale të artistëve që nuk po du me i përmend, që jenë shgënju dhe asë mortë, po që kjo është ndoshta që se cili do të me mojtë venin e vetë, nëse s'din me knuk në playback në për neja tjera, jo në për darsma. Për kushtem shumë. Jo në për darsma nuk s'po më pëlqen, nuk po më pëlqen ajo idej me knuk playback në darsma, se e kanë shëndru në darsma ndoshta si neja. Ti vetë personalisht a duhyje në darsëm në mënyrë tradicionale, apo ndoshta pak më të modernizume me DJ? Tradicionalja fiton gjithmonë, unë e mendoj që shto. E nuk po më pëlqen hitë që... A të që du të me uveshë edhe tradicionale. Sepse nuk e lejon hyrja tradicionale me veldë moderne. Dëshme vesh ato dalamat, edhe ta më nveshën tonë kontore. Ashtu dhe toje tipit e nga mirë se one, po... Që unë e ku pasë transplot. Tradicionale, normal. Kisha pasë qefë që krejt darës ma me shku live, se përshë ata paguet këngëtare. Jo me DJ, jo, po bastardohet darës ma, po buhet sineje natës, nuk po më pëlqenë. Vjen atë përshambull këngëtare, veshët me një stil në shtatë rrugve, elshën atë cedin, dhe i merë atë pëzojnë 10.000-20.000 euro për çka.